Jemi në hapësirën login personazh dhe si që thash, ngjarjet më të fundit në qytet, sigurisht ne kemi lajme të një natyre të ndryshme, duhet thënë, janë pikërisht në fokusin e vëmendjes së logini kur kanë të bëjnë me artin, me sportin dhe një i tillë ishte pikërisht para 2 apo 3 ditësh kam përshtypjen diçka e tillë, u zhvillua kampionati i shahut për shkollat e mesme dhe un kam këtu në studio pikërisht dy kampion, njëri i kategorisë së meshkujve dhe tjetra i kategorisë së femrave, dy shahist të cilët kam përshtypjen mund t'ia dëgjojmë shumë emrin ndoshta në të ardhmen në kampionatet kombëtare të shahut dhe pse jo. Është momenti për t'i prezantuar dhe kam këtu me mua Joana Preçaj dhe Lambion Salia. Ai mirë se vini, përshëndetje. Mirë se vini. Ju jeni kampion në fakt dhe duhet më flisni diçka më tepër mbi kampionatin e shahut. U mbajt në datën 25 deri në 27 shkurt apo jo? Po. Joana, më thuaj, pse vendose të marrësh pjesë në një kampionat shahu? A kishe eksperiencë më parë? Po, po. Kam marrë pjesë edhe vitin që kaloi. Plus që me shaja marrë qyshe vogël edhe në kampionatet që në klasë 6. Kam dikuar dikush të këty për po, të nxitur këtë dëshirën për shaj? Baba, baba më kam su me lojqa qyshe vogël edhe mrapa e kena vazhdu bashkë këtë rokëtim, se me thanë. Ti ndërkohë studion në shkollë? A, këtër e më shkalla. Në cilin vit? Në vit e dytë. Është, në fakt, kisha mundësi të diskutoja me miqta në studio dhe më herët, që është shkolla për cilën unë kam një ndjesi të veçantë sepse është shkolla ku kam përfunduar unë, kam thënë edhe herë të tjera. Mirë, dhe djali është nga shkolla? Unë jam nga Hasan Rza Pasha të kolegjit. Jam në vit 3. Dhe ke fituar pikërisht kampionatin e kategorisë së meshkujve apo jo, në SHA. Kush të nxiti të marrësh pjesë në këtë kampionat? Kam pasur eksperiencë në sportin e shahut. Unë e kam filluar shon që në moshën 5 vjeçare, më kam mësuar babai. 5 vjeçare, shumë i vogël. Po, kam marrë pjesë edhe herë të tjera në kampionate të ndryshme, ku kam arritur të fitoj edhe vendin e parë. Kë mundët ju në finale, se cili për jush? Unë mundë ndeshën e fundit e kisha me një Alice Show. Nga cila shkollë? Shkolla... Apo nuk të kujtohet? Nuk më kujtohet. Por nuk ishte nga shkolla jote? Ja, ja. Dhe Joana? Shkolla në sonë nuk e mojnë bënë, për një nuk ishte nga të pjene jo, në shkolla, jo, jo, dhe ishte jo. Një shkolla tjera. Ishit rival, sigurisht, të cëtë ishin rival të forë, dhe më thonë të cëtë bënë, po themi, për pjeket e tyre, për t'ju ndaluar? Po, ishte një garë apo ishte fitore e letë? Jo, so, ishte një garë me shumë rivalitet, me një garë kampionësh, me lojtarë shumë të forë. Për sa minuta e mund dhe kundërshtarën tonë në finale? Lambion. Përsa, mund të këtë marrë një 10 minuta. 10 minuta. Joana? Gjithashtu. Ishte një fituar i letë, kjo e finale, sa po? Pë, ma shumë e ndeshjet e vështira kishtë në fillim, e thonë drejtë. Pra do më në finale, nuk rezultoj edhe aqë finale, po themi, edhe aqë e vështirë. Jo, aqë e vështirë, jo. Mirë, thue që shahu në përgjithësi një si loj e inteligentëve. Qëfar është për ju shahu vërtet? Sa i doni shahun? Sa i mendoni shahun pjesë të jetës suaj edhe në të ardhmen? Joana? Me të drejtën, shahun e kam pasion. Edhe pse mund të mos ta shoh si një mundësi për me vazhduar në të ardhmen, thjesht do ta vazhdoj atë dalë për çfarë? Si një mundësi për ta vazhduar në të ardhmen. Sepse nuk ka as lojtar këtu në Shqipëri që më u marr me shah për shkak, nuk brezat e ardhmen, nuk është se aplikojnë, jo, nuk e zhvillojnë shumë. Edhe nëse e zhvillojnë thjesht merr në familje ose me shoqëri, po jo, jo me të. Gjithato nuk zhvillohet një kampionat kombëtar shahu? Zhvillohet, normalisht zhvillohen, por pjesëmarrësit janë shumë numër shumë pak. Nuk janë të shumë. Edhe si do qofta, ta kem si një mundësi të parë për të armën të eme. Nuk e shikon, nuk e shikon. Lambion, e ke parë mundësin për të qënë pjesë garues në kampionatin kombëtar të shahut, ndoshta në të armën? E shikon shahu pjesë të jetës tënde të qëndësishme? Po, gjëja kryesore ime është shkolla, por si së kësaj edhe shahu është një sport imi. Nga që edhe shahu është sport i mendjes, e kam vendosur që një pjesë të jetësimi t'ja dedikoj edhe shahut. Po mirë, ju ku e mësoni shahun, ku e praktikoni, po themi, sepse në shkollë nuk është se mësohen. Jo, jo. Teori të shahut, si e praktikoni? Sa herë luajnë shah në përgjithësi? Çdo ditë. Çdo ditë, luajnë me babain apo? Po, me babain edhe online. Miqtë e njohin shah? Po, e njohin, edhe me miqt. Edhe online luajnë? Po, sa kohë i dedikon shahut gjatë ditës? Varet, në fund javë më shumë.
2 orë, 3 ndoshta. Kurse gjatë ditës, pjesë më të madhe të kohës e kaloj duke mësuar. A lambjash? Për ty si është kjo, ky raporti i shahut gjatë ditës, domethënë? Me kë e praktikon në përgjithësi? Po, unë e praktikoj gjatë kohës së lirë me babai. Luajm. Të mund, si funksionon? Me mund babai, është shumë e fortë. Të mund. Okej. Gjatë kohës së lirë, por shumë nuk mund të merrem nga që kam edhe mësimet. Nga që jam edhe vit i fundit, edhe duhet të përgatitem shumë. Ju dy kundër njëri tjetrit nuk keni luajtur shah, po jo, nuk keni ndeshur në kampionatin e shahut që u zhvillua për shkollat e mesme. Jo, ja, jo. Sepse kanë qenë kategoritë ndara, nuk ka patur mix. E keni parë mundësinë për të bërë një ndeshje ndoshta në të ardhmen së bashku, duke qenë se jeni kampion të dy. Dhe cili do të fitonte? Po, këndoqë. Në disa kampionate kombëtare ku kena marrë pjesë, edhe kena luajt bashkë, edhe në kampionate lokale. Si ka qenë rezultati mes ju të dyve në përgjithësi? Po... Po një troq. Varë. Edhe ka fituar. Kush ka fituar më shumë? Lëmbjoni, e pranon ke mundur më shumë Gjoanën? Pa, e kam mundur, por edhe Gjoana ka rritu të me mund. Jeni, e rëndësishme është që jeni të dy absolutisht shumë të mirë në shah. Kështu që kjo mbetet besoj një edhe një pasion i madh i juaj për ta vazhduar pse jo më tej. Mirë, do të jemi me hapësirë 20 pyetje, sigle 20 pyetje për t'i skanuar mishtaj. Mirë, nisim me 20 pyetjet tona, nëse do të ishe, fillimisht i përgjigje Gjoana, më pas Lambioni. Nëse do të ishe një gur shau, si cili do të duhet të ishe? Mbretëresha. Lambion? Shpresoj si mbreti. Si mbreti, okej. Me cilën këngë preferon të shoqërosh në përgjithësi një loj shahu? Me këngë të lehta. Me këngë të lehta, jo me ritëm të fortë. Lambion? Gjithashtu. Me këngë të lehta. Ngjyra preferuar? E zezë. Bar. Pak a shumë të këshahu jeni në preferenca. Qëfar konsumuat për drekë, se cili nga ju? Nëse keni konsumuar drekë. O, nuk e kam konsumuar. Lambion, e ke konsumuar? Akoma. Keni qënë duke duhetur shah ju, apo qëfar? Që nuk e keni konsumuar e ndë drekën? Jo, për shkolla, ma pa përgatitjet. Me cilin VIP do të bënit një ndeshe shahu? Magnusin, kampionin e botës. Ndo është me Antoaneta Stefanoven, ishë kampionin e botës. Okej. Më shumë preferon të ëmpjet apo të kripërat, Gjoana? Të kripërat. Të kripërat, Lambion? Të ëmblet. Të ëmblet. Dy karakteristikat të tuaj, Gjoana, shpejt. E durueshme, inteligente. Burë, pa tjetër, pjesa e shahut është karakterizuese në këtë aspekt. Lambion, i soft edhe durim. I durueshme. Me cilin profesor nuk i keni marrëdhënjet e mira? Mund më thoni Lëndën, mos më thoni emrin e profesorit Lëndën. Do është filozofi. Filozofin, po Lambion? Besoj... Hajtë Lambion. Thuaj e një se zëtë marrë nga adjo, ishte sigur. Besoj edhe me profesorin që kam bërë ditë filozofi edhe unë. Po në fakt ju keni provuar të ndeshën e profesorët tuaj në shah? Po, unë, po. Me profesor Bernard Leken, po. Dhe si ka qenë rezultat? Barazim. Lambion t'i vetë, ke bërë sfidë me ndonjën nga profesorët ose profesorët ishat në vëllit? Kam bërë me një profesor matematike. Si ka rezultuar? Kam fituar. Ok. Kur je vlerësuar me 10 për herë të fundit, Gjoana? Nuk e di se majmet. Lambion? Më dhjetë, të një në përhimin e timis. Oke. Lambion, po të ishe futbolist, si cili do të doje të ishe? Besoj si Cristiano Ronaldo. Të të pëdes për futbolin e femrave ndoshta. Nëse kërë ndojnë... Meshkujve se të femrave nuk e ndjekë. Nuk e ndjekë shumë. E ndjekë futbolin e meshkujve? Po, disa ndjekë. Qërë është skuadra jote e zemës? Po, skuadra jote e zemës? Juventusi. Juventusi. Cila është shkolla më e fortë e Shkodrës? Pitër më shkolla. Që të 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 të
This is Hasan Rizal Brothers. Në fakt të dyja kanë qenë historikisht rivalizuese si shkolla me njëra tjetrën, kanë patur gjithmonë rezultate shumë të mira, duke mos përjashtuar edhe shkolla e tjera. 28 Nëntori ka qenë një tjetër shkollë rivalizuese, kështu që vërtet kam përshtypjen duhet të ndiheni me fat që përfaqësoni këto shkolla që mbajnë ende lart nivelin e arsimit në Shkodër dhe jo vetëm në Shqipëri në përgjithësi. Je supersticioze? Jo. Jo. Lambion? Jo. Dy gjërat më të bukura që ka Shkodra, Gjohana. I mendon dhe Lambioni ndërkohë. Shkodra. Kampionati i shahut, do ta thoja. Okej, okay, kampionati. I shkollës mesme është një gjë absolutisht e bukur. Bujarin që ka një. Bujaria është vërtet diçka që karakterizon Shkodrën. Lambion. Mund të thuash edhe vende të bukura për të vizituar në Shkodër. Po, një gjë mjaft karakteristike e Shkodrës është edhe Kalaja e Shkodrës. Kalaja e Shkodrës 1. Edhe kampionati i shahut. Kampionati i shahut, okay, mirë. Kur e ka fituar vllaznia titullin e fundit kampion? Vllaznia e futbollit të meshkujve. Të meshkujve në 2007? Jo. 2003-shën? 2001-shën. Ka qenë titulli i 9 kampioni i vllaznisë. Çfarë do të bësh me patjetër këtë vit, që do ta realizosh me patjetër, një objektiv të ndit? Me patjetër... Të rrisë mesatarin. Të rrisësh mesatarin. Të arri rezultatet e shkëlqyera. Në përgjësi në mësime? Në mësime. Libër apo film? Libër. Libër. Film. Film, okej. Një artist shqiptar me fan ndërkombëtar, shpejt, emri i parë. Dua Lipa. Dua Lipa, po. Dua Lipa. Dua Lipa, okej, po nuk qëtë tani se e pa Gjana, më thuaj një tjetër, kemi flot. Viverejgja, okej, që do të bëni pas emisioni login? Të shkojmë shpi? Të konsumoni drejken? Okej, Lambion? Apo se kemë ndërmën fare të konsumoni drejken? Të halë dhe pasaj të merë me mësime. Okej, cila është kënga shkodrane më e bukur për ty, është pyetje që na vjen nga i ftuari para ardhës, Sajt Banasa. Lulebor. Lulebor. Ndë kujtë... Nuk të pëqen fare këngë shkodrara, apo s'po t'gjendë... Nuk po më kujtohet titull. Okej. Një pyetje për të ftuarin pas ardhës, që është vërtet interesant. Shprejni kuriozitetin. Cili do t'a bëj pyetjen? Kështu që më thoni. Për çfarë kënohesh më shumë për jetën tënde. Për çfarë kënohesh më shumë në jetën tënde, okej, bukur. Tani, ja, ju ndodhi një që në transmetim t'ju bin telefonit? Që në mjë kuptoni, po jemi në orarin e punës, nuk ju përgjigjemi do. Mirë, është momenti për t'ju falenderuar vërtet, sepse ishte vërtet shumë simpatik të dy, dhe t'ju uroj sukses absolutisht, dhe t'ju shohim se jo në kampionate jo vetëm kombëtare, po edhe ndërkombëtare të shahut, sepse është vërtet një sport i bukur do t'a quaja, dhe absolutisht një risi edhe për shkollën që bëhet një kampionat i tillë, apo jo? Po, po. Mirë, diçka për thënë në fund? Do të një të falenderoj një dikë që është kujdesur, do një profesor, nuk e di. Po... A pas keni, asë një për të falenderoj. Të fillu për të babajon, pas taj edhe tek profesor të shkollës time, të zysh Aurora. A, okej. Lambion, dëshiron të falenderoj është dikë, ndoshtë? Falenderoj gjithashtu babajnë që me kam bështetur në gjithë hapë që kam hedhur. Gjithashtu edhe bashkinë komplike cila e ka... favorizuar sportin e shahut dhe ka financuar. A fituat ndonjë çmim, po themi, përveç se çmimit moral, si çmimi i parë, më të mirë, fituat ndonjë shumë ndoshta si shpërblim? Po, japin shpërblime me shpërblim. E njëta gjë edhe për ty, Gjohana, apo? Po, besoj se po. Okej. Mirë, duhet ju falenderoj edhe një herë tjetër, duhet ju falenderoj të gjithë miqtë që u bën pjesë e loginit, besoj e keni shijuar edhe për sot, nesër do të kemi surprizat të tjera, kaloni bukur.